Sot festohet dita e mësuesit, ditë që i kushtohet punës dhe vlerësimit të figurës së mësuesit. Por data ku festohet kjo fest është në ditë të ndryshme në vende të ndryshme të botës. Në Shqipëri, dita e mësuesit përkujtohet më 7 mars, sepse lidhet me 7 marsin e vitit 1887, kur u hap në Korçë në ndrejtimin e Pandeli Sotirit mësonjtoria kombëtare shqipe. Ajo ishte shkollë me karakter el laik, ku të gjitha mësimet i jepeshin në gjuhën shqipe. Operatori televizionit Adrianet sjell sot imazhet se si është festuar kjo ditë në Durrës. Jemi ndalur me kamerën tonë pranë shkollave Qemal Mici e Isuf Puka, ku ndihet atmosfera e festës. Nxënësit kanë gëzuar sot me dhurata mësuesit e tyre dhe zgjidhja e parë padyshim mbeten lulet. Me buqeta në duar, nxënësit janë drejtuar mësuesve me urimet më të ngrota. Kryetaria e Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako uroi sot me anë të një postimi në rrjetet sociale arsimtarët e Durrësit. Sako shprehet me mirënjohje për mësuesit e qytetit që me punën e palodhur po kushtimin, pasionin dhe profesionalizmin e tyre përgatisin dhe edukojnë brezat e rinj për të ndërtuar të ardhmen. Durrësi është një qytet ku arsimi dhe kultura janë mjaft të zhvilluara dhe kjo fal punës dhe sakrificave të gjithë mësuesve në çdo kohë. Ne jemi krenar me ju, të nderuar mësues dhe mësuese, dhe me gjithë zemër ju urojmë shëndet e jetë gjatë dhe suksese në misionin tuaj fisnik, shkroi kryetaria Bashkisë Sako në urimin e saj.